10 ditë pas arestimit, një javë pas zgjedhjeve, një ditë pas vendimit të gjykatës që e la atë në qeli. Fredi Beleri ka mbledhur në Athinë mbështetës së tij dhe të kauzës së tij për himarën greke. Shoqata e himariotëve në Greqi ka protestuar para ambasadës shqiptare në Athinë, duke kërkuar lirimin e tij. Por tashmë, që edhe zgjedhjet në Greqi përfunduan dhe qeveria e Mitsotakis u konfirmua, protesta e së martës, më shumë se sa në Tiranë, është shenjë shqetësimi se çështja Beleri mund të bjerë në harres pikërisht në Athinë. Dhe me sa duket, ky është edhe shqetësimi kryesor. Ne po protestojmë pasi Fredi Beleri dhe Pandeli Kukoveshi pombahen në paraburgim. Besojmë se ata pombahen në paraburgim për shkak të politikës. Këtë nuk e them vetëm unë. Nëse ju shihni edhe mediat shqiptare ku flasin avokatët apo edhe ligjvëndësit, thonë të njëjtën. Gjë. Ne dimë shumë mirë se ka kriminal që kanë kryer krime të rënda që janë përfshirë edhe në organizata të shpërndarjes narkotike dhe janë liruar me kusht. Se kuptoj pse duhet të mbahen këta të dy. Çfarë ka Frik Rama se do të dalin dhe do të vjedhin prap vota? Ky nuk është arrestim, por janë pengje politike. Jemi këtu për të thënë se nuk lejojnë diktaturën. Ne e dimë shumë mirë se janë disa që qeverisin me para të pista. Fredi Beleri është zgjedhur në mënyrë demokratike, edhe ai do të jetë kryetari i Himarës. Himara zgjodhi demokracinë në Shqipëri. Jemi mbledhur këtu për të kundërshtuar arrestimin e Belerit. Ai është zgjedhur kryetari i Himarës, por aktualisht po mbahet në mënyrë të padrejtë në paraburgim. Beleri aktualisht është zëri të gjithë vorjo e periodëve. Ai është zëri i helenizimit e Epirit. Ai po mbahet në mënyrë të padrejtë në paraburgim dhe për këtë arsye ne kërkojmë lirimin e tij. Ne jemi këtu që të na dëgjohet zëri. Kërkojmë nga qeveria shqiptare trajtim të barabartë. Në asnjë mënyrë nuk justifikohet arrestimi Belerit vetëm 48 orë para zgjedhjeve.